الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على الرحمن
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جیسا کہ آپ جانتے ہیں گزشتہ چند ہفتے میں آسٹریلیا سچدینی پردیسایا ایشا ننی سرنے نا آسٹریلی نیوزیلینڈ نڑے سنگاپور نہ یاپونی اے نہ ویندے تیڑا سچش پرکتی کا ای میں چھ בקימת ששוהם ג'ת וזתימווה בקימת המזעת הזאת את המזרישם ששוהם ג'ת קרדית ופסי כסהם יפרמנתו פשטות שעדה סוט דות יו יאפ נפרמבלדיה את השקורטר את התיורי בקימווה është pa mundur që të numrojmë bekimet e Allahut të madhrishëm. Kur ne mendojmë se ky është kulmi i bekimeve të ti, atëherë Zoti i madhrishëm krijon rrethana të tilla që na e largon këtë keq kuptim, duke na thënë se ky nuk është kulmi i bekimeve të ti, por ky është akoma fillimi. Dhe në këtë mënyrë ne hedhim një hap përpara çdo ditë më shumë. Pra, numërimi i bekimeve të ti është i pamundur. Nuk është në mundësinë e njerëzit, sidomos kur shohim premtimet e Allahut të Gjallëshan, Allahut të Lartësuar në çdo udhkryq, premtimet që ai ka bërë mesiu të premtuar alayhi salatu wasalam, për të cilat edhe i profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte parashikuar. Këto bekime marri një kuptim akoma më të ri. Kur flasim, kur dëshiroj të flas për bekimet e Zotit, nuk kuptoje që nga cili bekim të filloje. Sidoqoftë, unë sot do të paraqes një përmbledhje të shkurtër të ngjarjeve që ndodhen gjatë këtyre 7 javëve të fundit. Pjesërisht keni lexuar në raportet që dërgonte Wakilu Tafshi Sahibi, pra të cilat botoheshin në gazetën Al-Fazl. Disa ndoshta mund të keni lexuar ato. Megjithatë, disa gjëra nuk mund të përshkruhen në fjalë. Për shtypjet që shfaqen në fytyrat e njerëzve, sidomos atyre njerëzve që nuk janë ahmedian, nuk mund t'i përshkruaj asun e as në një raport tjetër. Po, ndoshta një pjesë ose një ngjyrë të tyre mund të keni parë në kanalin MTA. Dhe përveç kësaj, për lexuesit e gjuhës angleze, press desk, pra zyra e shtypit, si kësaj radhe ka punuar shumë mirë dhe është përpjekur t'ju njoftoje me raportet e saj të herë pas hershme. Pra, Zoti i Madhrishëm çdo ditë na bën të kuptojmë, të marrim një kuptim të ri të bekimeve të Allahut të Madhrishëm. Çdo ditë na jep një dëshmi të re për vërtetësinë e mesiut premtuar alayhi salatu wasalam. Pas kësaj parathënie tani do të filloj t'ju tregoj disa nga zhvillimet e këtij udhëtimi dhe të bekimeve të Allahut të Lartësuar. Stacioni i udhëtimit ton, stacioni i parë i udhëtimit ton ishte Singapuri. Në aeroport
Kishnardur Ahmadian ga per ga Singapore ga Singapore por eden ga Indonesia dhe nga Malezia pra disa përgjegjës bura dhe gra kishin ardhur për të mirëpritur atje dhe ndjenjat e tyre janë të ishin të papërshkrueshme. Ato mund t'i keni parë edhe në MTA gjatë fjalimit të gjumas se qfa, si ata ishin të emocionuar. Pra në Singapur kishin ardhur delegacionet nga Indonezia, Malaysia, Brunei, Filipinë, Tajlanda, Kambodja, Vietnami, Papua Guinea e Re dhe kështu me radhë. Dhe nga Indonezia kishin ardhur 2500 njerëz, pra Ahmadian, edhe të gjithë ata nuk ishin njerëz të pasur, madje ishin i përkisnin shtrese të varfër. Disa prej tyre kishin ardhur duke marrë borxhe, disa kishin shitur në një pronë të tyre diçka të shtrenjtë që ata kishin vetëm për të përballuar shpenzimet e udhëtimit. Dhe këtë që ndoshta kam treguar edhe në fjalimin e gjumas atje, që ata kishin, nëse kishin në një shësim, kishin vetëm këtë, më kërkonin të lutesha që Zoti tua mbronte besimin, tua forconte, Zoti ti forconte në besim. Disa prej tyre janë dëbuar nga shtëpitë e tyre, pra banorët e atyre vendeve i kanë dëbuar për shkak të Ahmadiatit nga shtëpive të tyre, nga shtëpitë e tyre, edhe më afërsisht nga një vit, ata janë duke banuar në vendbanime të përkohshme, por besimin nuk e kanë lëshuar. Madje u forcuan akoma më shumë në besim. Përveç takimeve pra me antarët e xhamatit, mbledhjeve, mësimeve, kemi pasur edhe takime me të tjerët, pra me Ahmadianët në Singapur. Kishte një pritje për mysafirët e Indonezisë, në të cilin kishin marrë pjesë profesor, shkencëtar, politikan, gazetar, dhe të cilët edhe më intervistuan. Dhe atje alhamdulillah xhamati është njohur në pra përmes këtij evenimenti, dhe 48 pra intelektual që ishin, nuk ishin Ahmadian, kishin marrë pjesë në këtë eveniment, dhe pra si që tregova ishin profesor të universiteteve, ishin edhe ish deputet, dhe ishte edhe një delegacion prej 8 dietarësh nga një organizatë muslimane, Nahjatul Ulama. Një profesor që ishte ulur me mua, ai kur dëgjoi fjalën time, pra e cila ishte edhe pse i shkurtër, por më kërkoi që të vija në Indonezi dhe të mbaja fjalimin në universitetin e tij. Unë i thash me shumë kënaqësi, por i thash që ndoshta nuk e dini se njerëzit tuaj nuk do t'ju lejojnë të realizoni një gjë të tillë. Sidoqoftë, ata ishin shumë të sinqertë, i përkisnin edhe pse shtresës së dietarëve musliman, pra komiteti musliman. Në pritjen që u bë në Singapur ka qenë një mysafir, zotri Lee Kun Choi. Ai për 29 vjet ka qenë ambasador i Singapurit në vendet në Egjipt dhe në vende tjera, ka qenë deputet, ka qenë pastaj edhe ministri i shtetit, dhe është një ndër themeluesit e Singapurit. Ai thotë që gjatë viteve 60 ai ka qenë ambasador në Egjipt, dhe atëherë Egjipti dhe vendet tjera arabe kanë qenë në gjendje të mirë, por vitet e fundit ato kanë pësuar një rënje dhe paqja thuajse është shkatruar në to, dhe Islami po paraqitet me një përshtypje shumë të gabuar. Por thot, gëzohem që udhëheqësi i xhamatit musliman Ahmedia po paraqet Islamin e vërtet para botës dhe paraqet fytyrën e paqes së kësaj, pra Islamit,
duke dhënë mesazhin e paqes gjithë botës. Pra, ky zotëri, edhe pse tani ka dalë në pension, por është i njohur në gjithë Singapur, në gjithë Singapurin, dhe gjithkush e përmend me respekt. Po ashtu kishte ardhur edhe kryetari i departamentit talent, pra të komunitetit të xhamisë muslimane të Indonezisë, i cili në një universitet të Jakartas është edhe profesor dhe është gjithashtu kryetar i departamentit të studimeve. Pra, ai quhet zotri Ida Rusiada sahib. Pas fjalimit tim, ai thot që xhamati duhet të marrë dije dhe kulturë nga vendet e zhvilluara edhe t'i përcjell ato në vendet në zhvillim dhe t'u tregojë pra vendeve në zhvillim mesazhin e paqes. Dhe pra pas fjalës time, aty fjalimi im ka qenë rreth temës kriza globale dhe mësimet e islamit. Pra ai pas fjalës time e trajtoi të njëjtën temë në fjalën e tij dhe ai thotë që sot asnjë organizatë në botë nuk është si kjo, pra Xhamati Musliman Ahmedia, ka që bashkuar në një dorë. Sot Islami në vërtet po e paraqet vetëm Xhamati Musliman Ahmedia. Pra këto përshtypje që ka dhënë ai, ka dhënë atje, është profesor i një universiteti musliman. Pastaj nga Taskamalia kishte ardhur një antar i lëvizjes të rinjve. Ai në fjalën e tij ka thënë që fjalimi i kalifit duhet të shkojë tek çdo indonezian, që të kuptojnë, pra të gjithë indonezianët të kuptojnë mësimin e paqes të islamit. Pastaj zotri Kunto Sofianto, i cili është doktor i shkencave dhe gjithashtu profesor në një universitet të Indonezisë, ka thënë që unë dua që ata që kundërshtojnë xhamatin Ahmedia të takojnë një herë kalifin e këtij xhamati e të dëgjojnë fjalët e tij në mënyrë që të hapen zemrat. Sot vetëm Xhamati Musliman Ahmedia është ai që është duke paraqitur pamjen e vërtet të paqes të fesë islame. Kjo ishin përshtypjet e tij. Pastaj kishte ardhur dhe një gazetar gazetës Tribun Gjevarke të Indonezisë, i cili vazhdon studimet e tij të doktoraturës dhe tema e tij është pikrisht Ahmediati. Pra tema e doktoraturës. Ai thot që kalifi i Mesihut premtuar ka folur për njerëzimin, drejtësinë, paqen dhe sistemin ekonomik. Gjitha këto mësimet më kanë bërë shumë përshtypje. Një djalë anglez i cili jeton nga 27 vjet në Singapur dhe aty e ka pranuar edhe Islamin dhe aktualisht punon në një kompani, thotë që kur ai mori vesh për ardhjen e kalifit, kishte shumë dëshirë të merrte pjesë në këtë mbledhje, por pronarët e kompanisë së tij e insistuan që ai të mos shkonte, madje e ndaluan 2-3 herë, por ai edhe në fund edhe kërcënuan që do ta heqnin nga puna, por ai nuk i mori parasysh kërcënimet dhe erdhi dhe e pa gjithë mbledhjen dhe thotë që ai thotë fjalët e tij janë që un jam bërë musliman, por Islamin e vërtet për herë të parë e pash dhe dëgjova me veshët e mi. Dhe ishte shumë i interesuar për të mësuar rreth Ahmediatit më shumë edhe shprehu që të vinte një herë edhe në Angli edhe t'i afrohe xhamatit Ahmedia, Allahu ja hap të zemrën. Një profesor i një universitetit të Filipineve ishte ardhur, ai është profesor i studimeve aziatike dhe islamike, pra është musliman, edhe ai në fjalën e tij se pari falenderoi për pjesëmarrje, për të dhënë mundësinë e pjesëmarrjes, dhe pastaj gjatë takimit me mua foli shumë gjëra dhe thotë që sipas tij muslimanët nëse mund të bashkohen
ka vetëm një dorë ku ata mund të bashkohen, edhe ajo është pikërisht xhamati musliman Ahmedia, sepse kjo është e vetmja mënyrë për t'u bashkuar, që pra ata të rikthehen mësimeve të Kuranit, të Allahut dhe të Islamit të vërtet. Një tjetër mysafir është sekretar i arsimit në Filipine dhe ka qenë sekretar i arsimit, dhe ai gjithashtu është musliman. Ai thotë që unë dëshmoj se xhamati musliman Ahmedia do të ngatënjej, do të triumfojë. Dhe thotë që ai ky xhamat do të triumfojë ashtu siç kanë triumfuar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e tij, ashtu siç ata u përsekutuan, edhe ky xhamat, antarët e këtij xhamati po përsekutohen sot, dhe ashtu siç Islami fitoi për herë të parë, edhe xhamati musliman Ahmedia do të fitojë këtë herë, sepse hapat janë të njëjtë dhe vijat janë të njëjta. Dhe thotë se në fakt ne e shohim me sy tan fitoren e xhamatit. Edhe ai pastaj vjen që kur do të vi fitoria e madhe, edhe neve do të na jepet mundësia që ne të bashkohemi këtij xhamati, sepse Hazuri thotë, sepse aktualisht në Filipine ka shumë organizata nga të cilat ai ka frikë, sepse ata nuk kanë dashamirësi ndaj xhamatit. Pra, kjo ishte e pritje veçantë që ishte realizuar në Singapur, ishte bërë në Singapur. Përveç kësaj pritje, ishte edhe gjumaja, edhe takimet e tjera. Pas Singapurit, unë udhëtova për në Australi, aty qëndrova disa ditë në Sydney, pastaj shkova në Melbourne. Melbourne është një qytet rreth 800 apo 900 milje larg Sydney-s. Edhe aty ishte organizuar një pritje në Princess Reception Center, në të cilën kishin marrë pjesë 220 mysafir që i përkisnin profesioneve të ndryshme, ndër të cilët ishin edhe deputet parlamenti, ishin oficer të lartë të ushtrisë australisë, madje njëri prej tyre ishte shefi i ushtrisë, përfaqësuesi i shefit të ushtrisë, ishte general major, një deputete lokale, zonja Inga Peluic Saiba, ishte pranishme. Ajo thotë se mesazhi juaj ishte i tillë, të cilin duhet ta pranojnë gjithë australianët, sepse Australia është një vend multikulturor, dhe ky mesazh i lartë mirëpritur nga gjithë australianët, dhe ne do të bëjmë gjithçka për të ndihmuar ju që ta përqoni këtë mesazh në skajet e Australisë. Një tjetër deputet ishte, i cili thotë që mesazhin që kemi marrë sot ishte mbi fenë, do të thotë ishte mesazhi i njerëzimit. Gjithë ne duhet të pranojmë mesazhin e paqes, drejtësisë, barazisë dhe lirisë fetare. Imami i xhamatit musliman Ahmedia, ato vlera që ka përmendur ai, janë të tilla që duhet të pranojmë. Është deputete në fakt zonja. Ajo thotë që unë vetë njoh shumë gra ahmediane dhe fëmijë të cilat që janë të pajisur me vlera dhe kulturë të lartë, dhe vajzat ahmediane janë të arsimuara dhe janë shumë të kulturuara, edhe ne gjitha këto vlerat edhe ne duhet i pranojmë. Pra kjo është përshtypja e tyre edhe nga ahmedianët, pra që jetojnë atje. Edhe prandaj unë them ahmedianëve, qoftë në Gjermani, qoftë në vende tjera, që si jo ahmedianët marrin përshtypje nga ahmedianët e kulturuar. Prandaj çdo grua ahmediane, çdo fëmijë ahmedian duhet ta përqojë mesazhin e xhamatit edhe me anë të sjelljes së tij. Dhe nuk duhet të keni asnjë, nuk duhet të bëheni pre asnjë kompleksi, sepse njerëzit janë të gatshëm që ta pranojnë këtë mesazh të bukur, jo vetëm që janë të gatshëm të pranojnë, por edhe të përqafojnë. Në të njëjtën mënyrë ishte edhe një prift pra ndër mysafirët, Murray Lobley, ishte i kishjes Jezu Krishtit. Ai thotë se
mënyrën ose thotë që mesazhi i imamit të xhamatit musliman Ahmedia për paqen ishte me fjalë kaq të thjeshta sa që atë mund ta kuptojë çdo australian. Ishte zëri i çdo njeriu që gjitha çështjet duhet të zgjidhen vetëm me dashuri. Ky është një mesazh i tillë që ne duhet ta marrim sot edhe duhet të përhapim nëpër komunitetet tona. Një tjetër mysafir që ishte pranishëm thotë se unë dhe gruaja ime, bashortja ime, kemi 18 vjet që jemi në kërkim të së vërtetës dhe sot me shumë besim mund të themi se gjithçka që kemi parë këtu ishte e vërtetë. Dhe tani na mbetet vetëm një gjë që ne ta praktikojmë këtë mesazh. Kalifi i xhamatit jo vetëm që ka treguar se si mund të vendoset paqja në botë, por ka treguar që nëse nuk do ta ndjekim këtë rrugë, çfarë pasojash do të ketë bota. Ishte edhe një gazetar nga televizioni i famshëm ABC, pra Australian Broadcasting Corporation, është televizion shtetëror. Gazetari i tij, gazetari i televizioni gjithashtu më takoi dhe thot për fjalimin tim se fjalimi i tij ka qenë shumë i matur, i drejtë dhe realist. Edhe ai fjalim na hapi mendje, na hapi mendje. Një tjetër grua, zonja Adriana Green, thot që sot jam shumë krenare që mora pjesë në një ceremoni kaq të lartë, pra kaq me vlera. Edhe thot se jam impresionuar që xhamati është duke u përpjekur kaq shumë për të përhapur paqen. Unë thot ajo, hapur mund të them sot që vlerat edhe që përhap ky xhamat janë të tilla që duhet t'i pranojnë gjithë australianët. Ne gjithë kemi nevojë për këto vlerat, edhe ne dëshirojmë që mesazhi juaj të përhapet anën banë Australisë. Një konsul që ishte pranishëm atje duke treguar për shtypjet e tij, thotë ai ishte nga qyteti Gnos, thotë që një gjë është e qartë nga fjalimi i kalifit të xhamatit, që ai predikon atë që e praktikon, pra vetëm paqen dhe dashurinë. Dhe ai ishte shumë kishte shumë të drejtë kur thotë që paqja do thot atëherë kur të gjitha çështjet do të zgjidhen përmes paqes. Në këtë, pra Australia, historia e Australisë është nuk është shumë e vjetër, është vetëm 200 vjeçare, pra para 200 viteve aty banonin Aboriginals, të cilët janë pra vendas të Australisë, pastaj erdhën emigrantët dhe ai thotë që sot për herë të parë pash një lider fetar i cili jep një mesazh kaq të lartë paqeje. Dhe sikur ka ardhur një fllad i ri paqeje në vendin tonë, thot unë edhe dje bisedoja me bashkëshorten time se këta njerëz jo vetëm që japin mesazh të paqes, por edhe fytyrat, ndjenjat e tyre reflektojnë atë që kanë në brendësinë e tyre. Sa bukur do ishte që ky mesazh i këtij komuniteti të përhapet në gjithë Australinë. Pra tani është detyra e xhamatit australis që ai të përhap këtë mesazh. Një tjetër musliman pakistanez ishte i pranishëm atje, pra që nuk ishte ahmedian, thotë që nuk e kam parë një mbledhje kaq dinjitoze fetare se sa kjo që ishte. Konsulli i Somalis ishte i pranishëm, ai thotë se unë kam dëgjuar fjalën e kalifit, pra çdo fjalë kam dëgjuar me vëmendje, thotë. Pastaj Ghalib Jabiri nga Kuveti ishte i pranishëm, ai thotë se analiza juaj rreth pranverës arabe më ka bërë shumë përshtypje. Fjala juaj rreth kësaj ka qenë shumë guximtare, por ka qenë shumë e drejtë dhe realiste. Edhe nuk e kisha marrë mendje, nuk e kisha imagjinuar që do të flisnit kaq qartë rreth kësaj çështjeje. Pra aty ishin shumë njerëz në fakt, pra siç u thash 220, dhe shumica prej tyre kanë dhënë përshtypjet e tyre. Unë ja kam treguar disa vetëm disa prej tyre. Pra njerëzit janë atje janë shumë edhe të cilëtër, edhe duke më takuar të gjërat që ata tregonin, unë ndjeja sikur ata tregonin me gjithë sinqeritet.
Në qytetin Melbourne, gjemati ka bler një qendër për të cilën nuk e kisha përmendur në fjalimin e gjumas, pra ndaj do të përmend këtu. Kjo qendër e re është bler, trualli i së cilës është 30.350 metra katror. Edhe trualli i ndërtuar, pra pjesa e ndërtuar, përbohet prej 2500 metra katror. Sala që është në katin e dytë, me një llogaritje shumë të rezervuar, në të mund të falen mbi 3000 veta, pra namaz mund të falin 3000 veta. Dhe rastisht edhe drejtimi kësaj këtij objekti është drejtimin e kibles. Pra gjithsej aty mund të falen mbi 4000 veta namaz njëkohësisht. Aty ka edhe shtëpi misioni, shtëpi për mysafirët, dy shtëpi të tjera, një bibliotekë, një sallë leximi, një kuzhinë, një magazin dhe ka edhe një sallë të vogël përveç këtyre. Ka tre vende parkimi ku mund të parkohen mbi 200 makina. Në gusht të 2007-s ishte dorëzuar kërkesa për të blerë këtë objekt, por komshinët, pra fqinjet, kishin mbritur shumë akuza, protesta që nuk duhet të ndërtuar këtu një objekt fetar musliman, sidomos. Dhe por me bekimin e Zotit, pas 2 vjetë gjysmë, në vitin 2009, pra gjithë antarët e bashkisë pa përjashtim ranë në ujdi që ky objekt jepet xhamatit musliman Ahmedia. Më përpara ky ka qenë një klub, pra një park, dhe tani është ndryshuar edhe statusi dhe është regjistruar si qendër kulti. Pra si që tregova që ata me kalimin e kohës ndryshuan mendimin e tyre, sot shumica njerëzve, pra që banojnë atje, e kanë ndryshuar mendimin e tyre, duke pranuar që xhamati musliman Ahmedia është një xhamat që do paqen dhe që përhap paqen. Vlera e ky objekt është bler me 800.000 dollar, dhe pas rregullimeve dhe restaurimeve vlera ka shkuar 1.3 milion dollar. Përveç kësaj, me aksione janë kursyer, pra punët që janë bërë vullnetarisht përmes atyre punëve janë kursyer 500.000 dollar të tjera. Sidoqoftë, vlera e këtij objekti sot në tregun e sotme është shumë e madhe, që kalon mbi 5 milion dollar. Alhamdulillah, është bekim shumë i madh i Zotit që një objekt kaq i shtrenjtë xhamatit i është mundësuar me një vlerë shumë të vogël. Pastaj unë u ktheva në Sydney dhe aty përurova sallën për jubileun, pra që ishte salla e kalifatit, dhe aty mund të falen rreth 1400 veta namaz njëkohësisht. Aty ka edhe zyra në dukate, ka një sallë ligjërimi, zyra për organizatat ndryshme që ekzistojnë brenda xhamatit, ka një kuzhinë të madhe dhe një kuzhinë të vogël, ka edhe një sallë ku mund të për sport, pra sport në brenda. Aty pra në përurimin e kësaj salli kishte ardhur edhe përfaqësuesja e kryeministrit të Australisë, zonja Concetta Fierravanti Ruelles. Përveç pra ajo është deputete. Përveç saj kishte ardhur edhe deputetë të tjerë të parlamentit, kishte ardhur ministër për shtetësinë, kryetari i opozitës dhe shumë deputetë të tjerë kishin marr pjesë pra në këtë eveniment. Kishte ardhur edhe sekretari i parlamentit për drejtësinë, shefi i policisë, konsul të ndryshëm dhe shumë njerëz të tjerë që i përkisnin profesioneve të ndryshme. Alhamdulillah, edhe ky eveniment ka shkuar jashtëzakonisht bukur, nga që ishte për salla ishte për kalifatin, prandaj aty tregova edhe mësimet e xhamatit dhe si edhe mësimet e paqes të Islamit. Një
પોલીસ સુપરિન્ટેન્ડન્ટ që ishte pranishëm aty, pranoi që unë jam befasuar nga thot ai, nga fjala e kalifit, se sa në çfarë mënyre ai e pranon se si komikazët e kanë njollosur fen islame, por në çfarë mënyre pastaj edhe e largon këtë njoll nga feja islame. Një tjetër zonje, Indra Devi, ishte pranishme aty, ajo thot se fjalimi ishte jashtëzakonshëm, un kam qenë në dyshime rreth fesë islame, dhe mirë po kjo pjesëmarrje këtu ishte për mua ishte një nder. Pra këta njerëzit që kanë keq kuptuar rreth fesë islame kanë keq kuptuar sepse për shkak të sjelljes së një pjese të muslimanëve. Edhe në këtë eveniment, shumë njerëz kanë dhënë përshtypje jashtëzakonisht të larta. Më pas, në Australi, në qytetin Brisbane, u përurua xhamia jonë, edhe atë keni parë, sepse kemi falur një gjumë atje. Edhe aty ishte organizuar një pritje në të cilën kishin marrë pjesë njerëzit që u përkisnin profesioneve, fushave të ndryshme, deputet parlamenti, oficer policie, doktor, inxhinier, mësues, edhe priftërin, kryetar të NGO-ve të ndryshme, edhe fqinjet. Një fqinje, zotri Klaus Grimm, i cili është hebre, ka qenë kundështar i rept i gjematit, i kundër gjematit, pra, kundështar i rept i gjematit, por pasi e njohu gjematin, aji është bërë edhe mikë ngusht i unë tani. Një tjetër fqinjë, zotri Ralph Grimm, i cili gjithashtu ka qenë kundërshtar i gjematit, por pasi u sqarua edhe e njohu gjematin, edhe ai tashmë gjithmonë kur gjemati përpiqet për të ngritur zërin e tij, edhe ai bashkohet gjematit. Zëvendës kryetari bashkisë së qytetit Logan ishte i pranishëm atje, i cili në fjalën e tij përgëzoi përpjekjet e xhamatit për njerëzimin, duke thënë se xhamati musliman Ahmedia gjithmonë tregon vlera të larta njerëzore. Ai organizon pra ai ndihmon edhe në përpjekjet e bashkisë për të pastruar edhe qytetin, madje në ka ngritur fondet edhe për kryqin e kuq, edhe duke dhuruar gjak. E pastaj në përmbytjen që kishte rënë në fillim të këtij viti në Queensland, xhamati 50 anëtar të këtij xhamati për 2 javë me radhë duke qëndruar në vendet e prekura ndihmuan të prekurit dhe dhanë një kontribut të jashtëzakonshëm. Dhe për këtë arsye un mund të them hapur që edhe pse australianët kujtojnë se imigrantët këtu nuk mund të integrohen, por xhamati musliman, antarët e këtij xhamati nuk janë të tillë. Ata jo vetëm që janë integruar, por e duan Australinë sikur të jetë vendi i tyre. Edhe kjo është për të vlerësuar. Shefi i policisë ishte i pranishëm në këtë pritje, i cili në fjalën e tij e lëvdoi xhamatin për përpjekjet që ka bërë, dhe duke thënë që antarët e xhamatit gjithmonë sillen me respekt dhe kanë vlera të larta morale në qytetin tonë, sipas tij. Dhe bashkë me mua ishte një deputet parlamenti i cili kur e dëgjoi fjalën e tij tha se shefi i policisë në këtë qytet ka një pozitë shumë të lartë dhe unë po habitem sepse ai zakonisht nuk merr pjesë nëpër evente të tilla, edhe thot habitem se si ai ka ardhur në eventin tuaj. Një tjetër deputet parlamenti, kur dëgjoj fjallën time, pra fjallimin tim, më tha se jam emocionuar dhe kam marrë mbres të thellë nga fjallimi juaj, dhe thot që fjallimi juaj është si një qetësues për zemrën tonë. Një tjetër deputet parlamenti, gjithashtu gjatë bisedës me mua kemi folur edhe për shkencën
dhe i kam treguar që çfarë thot Kurani dhe çfarë thot edhe Bibla, dhe ai pranoi që Kurani, mësimi i Kuranit edhe ajetet kuranore, sidomos në shkencë, tregojnë diçka shumë më shumë se sa Bibla. Edhe unë i thash që duhet të lexoni Kuranin, edhe madje kam dhënë si dhuratë edhe komentimin e Kuranit që është në 5 vëllime, ka në gjuhën angleze. Dhe kështu pra hapen rrugë të reja të tablighut për hapjes së xhamatit. Dr. John ishte një musafir tjetër i cili thotë që unë para se të vija këtu isha shumë i shqetësuar sepse për herë të parë do të merrja pjesë do të merrja pjesë në event të muslimanëve, por kur erdha këtu Mirza Musrur Ahmedi më largoi gjitha shqetësimet. Kjo pra ishte një përmbledhje shumë e shkurtër e udhëtimit në Australi. Pastaj kemi shkuar në atë aty, është përurur xhamia e parë e xhamatit Betul Muqit. Por para përurimit të xhamisë na ishte organizuar një pritje nga mbreti i fisit Maori. Fisi Maori është një fis shumë i vjetër që banon aty. Pra ata mbreti kishte organizuar një pritje e cila organizohet vetëm për krerët, dhe zakonisht në pritje nuk qëndron atje të gjithë kohës. Por për ne ai kishte ardhur që në fillim edhe ishte qëndruar deri në fund të kësaj. Pra ishte një pritje shumë krejtësisht tradicionale, të cilën e keni parë siç ishte ajo në MTA. Ata kishin vendosur dhe flamurin e xhamatit vetë, pra kishin organizuar bashkë me flamurin e fisit të tyre. Pastaj aty brenda ishte një sall ku ishte bërë një ishte organizuar pra një pritje shumë dinitoze. Pastaj unë ftova në përurimin e xhamisë dhe ai mori pjesë pra edhe në përurim, madje kishte ardhur me gjithë bashkëshorten. Por para kësaj dua t'ju tregoj për përkthimin e Kuranit që është bërë në gjuhën Maori. Pra xhamati këtë vit e bëri përkthimin e Kuranit në këtë gjuhë, të cilin e bëri zotri Shakil Ahmed Munir sahib, i cili gjysmën e Kuranit e kishte botuar, pra e kishte mbaruar më përpara, dhe këtë vit e mbaroi edhe pra gjithë Kuranin. Ai nuk është gjuhëtar, madje është mësues i fizikës, profesor i fizikës, por kalifi i katërt radhiyallahu alayhi i kishte kërkuar që ai të përkthente Kuranin në këtë gjuhë. Ai është 81 vjeç. Pra dhe i udeshën plot 25 vjeç vite për të mbaruar përkthimin në këtë gjuhë, përkthimin e Kuranit. Ai pra mësoi gjuhën dhe e bëri për këtë përkthim. Thoshte se kishte shumë pengesa sepse format e shumësit në këtë gjuhë janë shumë të vështira. Po ashtu vet ai thot se mosha ishte pengesë e madhe për të. Edhe gazetat e dhanë, pra e mbuluan mjaft mirë këtë lajm, pra përkthimin e Kuranit në këtë gjuhë. Shumë pengesa kishin dal gjatë rrugës, por të gjitha ai i te ekoloi edhe alhamdulillah u realizua kjo punë. Allahu i shpërbleft me të mira përkthyesit. Një gazetar më pyeti se ky është një fis i vogël, pse ju është dashur të përkthenit Kuranin në gjuhën e tij, në gjuhën e këtij fisi? Unë i thash që qëllimi ynë është të Kuranin ta lexojë çdo njeri, dhe jo vetëm në gjuhën arabe, por të kuptojë mesazhin në gjuhën e vet. Edhe prandaj ne kemi përkthyer Kuranin në këtë gjuhë. Madje pas përkthimit të Kuranit, një maur është ndarsuar në xhamat dhe dy apo tre të tjerë janë të gatshëm. Alhamdulillah, kështu Zoti ka filluar të na japë edhe frut pra të nga ky fis. Si që thash,
Pas pritjes që u organizua në salën mbretërore, ishte përuruar xhamia Betul Muqit. Aty xhamati kishte organizuar një pritje ku, siç u thash, ishte ftuar edhe mbreti me gjithë bashkëshorten, dhe përveç tyre ishin edhe personalitet të tjera, edhe media ishte pranishme. Afërsisht 107 mysafir ishin të pranishëm. Ishte i pranishëm edhe prifti i Anglican, kishës Anglican Church. Dhe ai në fjalimin e tij thot se gjithë fetë duhet të ecin bashkë, dhe imami i xhamatit musliman Ahmedia ka shumë të drejtë kur thot që Islami po përfaqësohet në mënyrë krejtësisht të gabuar nga media. Dhe kjo është pra shumë e vërtet, sepse unë në fjalimin e ti kështë e tërguar që si media përhap lajmet e atentateve të terorizmit, duke ju bashkan gjitur edhe emrin e Islamit dhe Kuranit dhe ose të muslimanve. Edhe pra, prifti i thot se gjithmonë kështu ndodhë, saherë që ndodhë në një rast i terorizmit, tregojnë pamjen e njerëzve që janë duke u falur ose janë duke bërë ose janë në xhami. Pra në këtë mënyrë ata përpiqen që të lidhin një akt i cili mund të ketë bërë në një mizor me gjithë muslimanët e tjerë, dhe kjo është një mizori dhe padrejtësi. Dhe ne dëgjuam nga fjalimin e imamit xhamatit musliman Ahmedia se Islami është vetëm paqja, dhe edhe unë e mbështes këtë ide, tha prifti. Ishte organizuar pritje e cila pra ishte organizuar në kryeqytetin e Zelandës së Re, që ishte afërsisht 800 milje larg nga qyteti Aucklandit. Ne shkuam atje dhe kjo pritje ishte organizuar në parlamentin e Zelandës së Re, e cila u bë mundur pal një mikut ton, Kamaljit Singh, i cili është deputet, dhe pra e organizoi këtë pritje. Në pritje ishin të pranishëm deputet të tjerë, ishin edhe ambasador të vendeve të ndryshme, siç ishte ambasadori i Izraelit, i Iranit, i Britanisë së Madhe. Ishin edhe shefa policisë, dhe aty pata mundësi të flisja rreth paqes, rreth mësimeve të Islamit për paqen, edhe alhamdulillah edhe ata morën përshtypje të thellë rreth Islamit. Këtë pastaj ishte e kishte mbuluar edhe radioja kombëtare e Zelandës së Re në programin e tyre kryesor Checkpoint, dhe pra një program i cili jepet në kohën të cilën ata e quajnë prime time, pra në kohën kryesore. Për sa i përket gazetave, se sa gazeta kanë mbuluar lajmet e xhamatit, do t'ju tregoj më vonë. Pra në Zelandën e Re janë organizuar këto dy programe, një ishte programi i xhamis, i përurimit të xhamis, dhe një tjetër ishte në parlament. Pastaj ne udhëtuam për në Japoni. Në Japoni gjithashtu ishte organizuar një pritje në qytetin Nagoya, në të cilin kishin marrë pjesë 117 mysafir, ndër të cilët ishte kryetar i Partisë Komuniste, deputet tjerë, kryebashkiak i qytetit Nagoya, dhe krerë të fesë Shintoizëm dhe Budizëm, dhe 14 profesor të universiteteve të ndryshme dhe mysafir të tjerë. Zotri Yoshiaki, i cili pra siç u tregova ishte kryetar i Partisë Komuniste, kishte ardhur nga 1000 kilometër larg për të marrë pjesë vetëm në pritjen tonë, sepse ai thot në fjalën e tij që xhamati musliman Ahmedia ka shërbyer në Japoni në tsunami që kishte rënë në vitin 2011, edhe pikrisht kjo zotri ka qenë kryetari i kampit të prekurve, dhe për të falendëruar, thot ai në fjalën e tij, për të falendëruar udhëheqësin e këtij xhamati, unë kam ardhur nga kaq larg,
dhe për të atakuar personalisht, sepse ahmedianët që ndjekin mësimet e këtij xhamati janë tërësisht të mbushur me vlerat e humanizmit, dhe jam shumë i gëzuar që për herë të parë takoje udhëheqësin e këtij xhamati edhe dëgjova fjalën e tij, edhe pasi e kam dëgjuar tashmë jam akoma më shumë i bindur që fjalët që ai ka thënë janë, nuk janë vetëm në fjalë, por atë fjalët e tij pasqyrohen në vepra përmes vetë atij dhe antarëve të këtij xhamati. Edhe mesazhi i tij është islami i vërtet, edhe them me bindje të plot, nëse ky është islami, atëherë e gjithë bota le të bëhet muslimane. Zuri sot Zoti i mundsoft edhe ata musliman që ndjekin dhunë dhe terrorizëm edhe të kuptojnë që islami i vërtet është ai që mirëpritet nga e gjithë bota. Një tjetër avokat shumë i famshëm kishte marr, pra japonez, kishte marr pjesë në këtë ceremoni, në këtë pritje, edhe ai thot që unë thot fitoje me sinqeritet të plot, falenderoje që më keni mundësuar pjesëmarrjen në këtë mbledhje. Dhe ai shpjegon që në vitin 1951 ishte zhvilluar një konferencë në San Francisco, dhe pikrisht Sir Zefullah Khani ishte, që ishte ahmedian, kishte trajtuar problemin e Japonisë në atë kohë kur superfuqitë e botës kishin një sjellje arrogante ndaj Japonisë, edhe pikrisht Sir Zefullah Khani në fjalën e tij ka mbështetur Japoninë duke thënë se Japonia do të jetë një fuqi në të ardhmen, edhe duhet të bëhet drejtësi ndaj saj. Edhe pikrisht nga fjalimi i tij, sjellja e superfuqive kishte ndryshuar, dhe për këtë arsye ne gjithmonë jemi mirënjohës Sir Zefullah Khanit për fjalën e tij që ka mbajtur në atë konferencë. Azuri thotë që shikoni se sa mirënjohës janë këta ndaj Sir Zefullah Khanit, por Sir Zefullah Khani në vendin e tij nuk vlerësohet. Madje ai ka qenë, edhe pse ka qenë ministri i parë i punëve të jashtme, por edhe sot nëpër shkollat bëhen përpjekje që të hiqet emri i tij nga mësimet, pra nga librat shkollor. Pastaj avokati në fjalë sërish thot se pas tsunamit që kishte rënë në Japoni, shërbimet e xhamatit që janë bërë nga antarët e këtij xhamati janë të paharrueshme. Sjellja dhe morali i antarëve këtij xhamati janë ato që i dallojnë ata në çdo vend. Pra këtë duhet të mbajnë mend gjithë ahmedianët dhe kështu duhet të sillemi. Pastaj sërish ai vjen, nëse sot bota mund të bashkohet në një dorë, atëherë ajo është dora e imamit të xhamatit musliman Ahmedia. Në të njëjtën në mënyrë ka shumë përshtypje të tjera që në kanë ardhur, të cilat mysafirët edhe aty kanë dhënë, por të gjitha nuk mund t'ju tregoje tani në këtë kohë. Sidoqoftë, ato mund t'i lexoni edhe në raporte që do të botohen në gjuhën angleze edhe në gjuhën urdu, pra në gazetën Al-Fazl. Përsa i përket gazetave, do t'i tregoj disa të dhëna se intervistat e mia, fjalimet që janë mbajtur atje dhe raportimet e pritjeve që janë bërë, janë mbuluar nga mjaft gazeta dhe televizione. Alhamdulillah, se pari në Indonezi, aty kishin ardhur dy gazetar të separi të një reviste javore të quajtur Tempo Magazine, e cila është një revist prestigjose e Indonezis që ka një tiraj mbi 100,000 kopje për javë. Ajo ka dhënë intervistën time në revistën e saj. Pastaj dy gazetat të tjera, West Java dhe Tribun Jabar, edhe po ashtu Kadulatën Rakyat, janë tre gazeta të Indonezisë, edhe se cila ka një tiraj mbi 70,000 kopje për ditë. Edhe ato kanë dhënë pra lajmin e evenimentit të xhamatit dhe me edhe intervistën time.
دو اخبارات ہیں ٹریبون جبار اور اس کی نو استرالی سی چترگووا مولیمین متجر قبر دیا الکترونیکے زمے دیا کشتو ہے دے تلویزیونی کومتار اے بی سی edhe radio komtar, gjithashtu pra radio komtar ABC, e cila më intervistoi dhe ka dhënë edhe sesion pyetje përgjigje e cila ishte i cili ishte shumë i gjatë, por prap ishte dhënë. Dhe kjo radio dëgohet edhe në Oceania pra. Dhe kjo radio dëgohet nga 1.5 milion njerëz. ABC News Channel gjithashtu është pra si që tregova është i Australisë që transmetohet në 46 vende të botës dhe shikuesit e tij janë mbi 10 milion në botë. Dhe ai që më intervistoi moderatori vet pastaj na tregoi që shikuesit kanë qenë shumë të lartë, teleshikuesit kanë qenë shumë dhe kanë ndjekur me vëmendje programin e xhamatit. Madje është lutur që herën tjetër kur do të vi kalifi i xhamatit të jepet më shumë kohë. Dhe si ju tregova pra, ky televizion transmetohet në 46 vende të botës. Edhe intervista që ishte marrë ishte nga emisioni kryesor i këtij televizioni i cili quhet Newsline dhe moderatori i këtij emisioni është moderatori kryesor i Australisë i cili interviston krerët e shteteve të ndryshme. Pra edhe këtë mund të kenë dëgjuar mbi 10 milion njerëz. Pastaj është edhe një televizion tjetër, One TV, i cili është i Maurit, pra që transmetoi pritjen që ka bërë mbreti xhamatit në kështjellën e tij. Dhe pastaj ka treguar gjithashtu edhe një paraqitje rreth xhamatit. Këtë televizion shikojnë mbi 600.000 njerëz, pra shikues. Ka treguar ai ka treguar edhe raportin mbi përurimin e xhamis dhe gjithashtu pra siç u tregova programin e mbretit. Për sa u përket gazetave, Sunday Star është gazeta kryesore e vendit, e cila pra tirazhi i saj është mbi 160.000 kopje dhe lexuesit e saj janë mbi 500.000 njerëz, sepse shumë prej tyre lexojnë edhe versionin elektronik, pra në internet. Pastaj një gazetë tjetër, Manukau Courier, e cila botohet nga Auckland, nga pra qyteti Auckland, dhe tirazhi i saj është mbi 79.000, por lexohet nga 194.000 njerëz. Waikato Times është një tjetër gazetë që botohet, që tirazhi i saj është mbi 96.000. Pastaj në mediat elektronike, Website Scoop është një gazet e famshme e cila lexohet nga 450.000 njerëz. Pra vizitohet kjo faqe nga kaq shumë njerëz. Dhe edhe kjo gazet ka dhënë lajmin e përurimit të xhamisë dhe të ardhjësime. Pastaj në print media të Japonisë, Asahi, gazeta Asahi është një ndër gazetat më prestigjioze të Japonisë që do të thënë ka një tirazh në miliona, pra në miliona, afërsisht 20 milion, dhe e cila ka dhënë lajmin për ardhjen time duke dhënë edhe fotografinë e time dhe ka treguar një paraqitje, ka dhënë një paraqitje rreth xhamatit, ka dhënë edhe
qëllimin e ndërtimit të kësaj xhamie dhe mesazhin tim që në këtë xhami mund të vi çdo kush pa marr parasysh dallimin e fesë. Shkurt, gazetarët dhe televizionet e ndryshme që më kanë intervistuar në çdo vend, alhamdulillah, pa gjeta mundësinë për të treguar mësimet e bukura të Islamit, qëllimin e ardhjes së Mesihut premtuar selam, qëllimin e luftrave që janë bërë gjatë kohës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe gjendjen e mjerueshme të vendeve muslimane dhe zgjidhja e saj dhe mesazhi i vërtet paqësor i fes islame dhe po ashtu pozitën e Hazreti Said alayhi salatu wasalam dhe kalifatin dhe xhamatin Ahmedia, lidhjen e tyre, gjitha këto gjëra kam pasur mundësi t'ju shpjegoj pra në këto para këtyre gazetarëve. Pra është bërë një propagandë shumë e gjerë, alhamdulillah, gjatë këtyre ditëve. Nëse ne do të bëjmë një llogaritje të gjitha gazetave, shikuesve, lexuesve, edhe kjo llogaritje është nga ana e tyre në fakt që afërsisht 35 milion njerëz, alhamdulillah, kanë dëgjuar rreth xhamatit, rreth mësimeve të tij gjatë këtyre ditëve. Alhamdulillah, është vetëm bekimi i Zotit që përmes Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam ai po hap rrugët që Islami të njihet përmes Mesihut premtuar alayhi salam në këto vende dhe po paraqitet mësimet e vërteta të Islamit pra përmes Mesihut premtuar alayhi salam. Dhe thonia e Mesihut premtuar alayhi salam që është që kjo kohë është koha e përhapjes së mësimeve të Islamit, po thonia e tij po përmbushet çdo ditë e më shumë. Dhe kjo mbulim nga media është një dëshmi nga Allahu i lartësuar që Mesihu premtuar alayhi salam është i vërtet, sepse vetëm udhëtimi im ka qenë në 4 shtete të botës, edhe për kaq pak kohë ne nuk mund të përhapnim mesajin e gjematit me përpjekjet tona. Ishte Zoti ai që angazhoi median edhe që përqoi mesajin tonë në shumë vende të botës. Madje u dëgjua edhe në Pakistan, edhe se unë isha aty, sepse një njeri më tregoi që ABC News ishte transmetoi atje dhe kanë dëgjuar, kanë ndjekur programin e xhamatit në ABC News. Pra, mendja njerëzore habitet se si Allahu i lartësuar ndihmon këtë xhamat. Pra, nëse dikush ka mend, vetëm ky është një argument i mjaftueshëm për ta dëshmuar vërtetësinë e Mesihut premtuar alayhis salam. Mesihu premtuar alayhis salam thotë: ky modest, duke ndjekur porosin që përmendet në ajetin, tregoje bekimin e Zotit tën, nuk shoh, pra ky është ajeti, thot nuk shoh ndonjë të keqe për t'i treguar se Zoti i madhrishëm dhe bujar më dha pjesë të gjitha bekimeve të tij. Dhe edhe pse jam i kotë dhe i paaft, nuk më dërgoi pagje e pa shenja. Madje më ka dhënë gjitha këto shenja që po shfaqen dhe që do të vazhdojnë të shfaqen, edhe derisa nuk do të provohet në mënyrë të qartë argumenti i vërtetësisë time. Zoti i lartësuar do të vazhdojë të shfaqë shenja të tilla. Zoti na dhënë mundësi për të kuptuar përgjegjësitë tona e për t'i përmbushur ato. Disa kemi edhe disa lajme trishtuese. Do të falë 3 gjenaze pas namazit të gjumas. Gjenazja e parë është e dëshmorit Bashir Ahmed Sapkiani, i cili ishte i biri i Abdul Ghafur Sapkiani, i banues i Orangi Town të i Karaçit. Ai ra dëshmor më 1 nëntor, pra ditën e gjumas, po shkonte për të falur namazin e gjumas në xhami në këmb, sepse shtëpinë ka vetëm xhamin e ka vetëm 2 kilometra larg shtëpisë, edhe po shkonte bashkë me një djalë i cili ishte djali i komshiut, pra djali ka qenë 13 vjeç, edhe pa mbritur deri te xhamia erdhën 2 të panjohur në një motor edhe qelluan 3 plumba, njërin në kokë dhe 2 të tjera në gjoks, dhe edhe fëmijën e qelluan në pulpën e njërës këmb, edhe pra
plumbi ja përshkoi këmbën. Kjani sahibi u qua menjëherë në spital, por gjatë rrugës ai dha jetë. Pra ra dëshmori në lillahi ve inna ilaihi rajiun. Ndërsa fëmia është kruar, po pokurohet në spital dhe alhamdulillah tani për tani është jashtë rrezikut për jetën. Zoti i dhënë shëndet të plot fëmijës. Aty janë plagosur edhe dy jo ahmedian që ishin pra në rrugë. Dëshmorit i kanë martirizuar edhe dhëndrin e madh me 21 gusht të këtij viti, edhe djalin e tij Ejaz Ahmed me 18 shtator të këtij viti. Pra në këtë fis, në këtë muaj të fundit kanë rënë 3 dëshmor. Ahmediati në këtë fis ka ardhur përmes dy gjagjëllarëve të tij, Mukarram Yusuf Kiani Sahib dhe Said Kiani Sahib në vitin 1936, të cilët me studim të thellë, pas studimit të thellë që kishin bërë, bën bejtin dhe u antarësuan në xhamat. Dëshmori në vitin 1979 kishte ardhur në Karachi dhe mosha e tij ka qenë 68 vjeçare kur ra dëshmor. Ai ishte shumë i virtytshëm dhe shumë njëri i gjallë. Ishte i dhënë pas tablikut, pra pas përhapjes së xhamatit, ishte shumë guximtar dhe kur njëri pas tjetrit ran dëshmor, dhëndri dhe djali, ai prapë se prapë nuk ishte dorëzuar, por prapë donte të bënte tablik. Një kaid, pra një sekretar i të rinjve të xhamatit, thotë që edhe pse thot se ditën kur ishte vrar djali, kur ishte martirizuar djali dhe kur ai kishte shkuar në aeroport për të përcjell musafirët që kishin ardhur në gjenaze, atëherë bashortja nga emocionet dhe nga lodhja gati po binte dhe po do i binin fikët. Atëherë dikush solli më njëherë një karrocë. Atëherë dëshmori, pra babai i dëshmori aktual, tha se mua akoma kam dy gjem të tjerë për të rënë dëshmor, që tani po më ulni në karrocë. Nuk dua karrocën, tha. Pra kaq shumë kuraj zemër ka ai. Ai la pas dy gjem të tjerë përveç dëshmorit, që përveç djalit që ra dëshmor para disa muajsh, dy djem të tjerë pra dhe 5 vajza. Dhe një vajzë është pikrisht prapë eveja e një dëshmori tjetër, si që të regohë më parë. Zoti u dhëndë kuraj gjithve edhe dëshmorit i dhëndë nivellet të larta në gjennet. Për Bashir Kiani Sahibin, pra për dëshmorin, një tjetër më shkruan se kur ishin vrarë dy njerëz në fisin e tij, atëherë një ditë kur ai ishte shumë i trishtuar, i thash pse nuk largohin nga ky qytet, pse nuk vendosin në një qytet tjetër. Atëherë menjëherë e rregulloi kurrizin dhe më tha mua që ne kemi ardhur për të quar mesazhin e Ahmediatit deri në skajet e botës, vetëm nga këto shqetësime pse të largohemi nga vendi ynë. Pra kjo ishte guximi i tij në fakt. Gjenazja e dytë është e Mia Abdus Sami Sahibit, i cili jeton të këtu dhe pas një infrakti do të operohe në spital, por gjatë operacioni nuk ka dalë me sukses dhe ka ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ndroi jetë në moshën 69 vjeçare. Ai ka qenë nipi i kalifit të parë të Mesihut premtuel selam dhe Ansarullah të Anglisë e njohin shumë mirë. Ai ka qenë në pozita të ndryshme në xhamat, ishte shumë i sinqert, shumë besnik, shumë punëtor, bënte lutje shumë e përulur dhe që mbështete gjithmonë tek Zoti i lartësuar. Edhe kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit. Për çdo gjë më shkruante, recitonte Kur'anin shumë bukur. Vllai i tij Munir Umar Sahibi ra dëshmor me 28 maj
të vitit 2010, Ajla pas bashorten, vajzen dhe dy djem. Allahu zënë kura e gjithve. Gjenazja e tretë është e studentit Muzammil Ilyas, sahib, i cili është, ishte student i fakultetit të gjematit dhe ishte 17 vjeq. Në 9 shtator ai ndroi jetë pas një sëmundje të shkurtër dhe kryetari i konviktit të gjematit thosë se ai ka pasur dëshirë të madhe, lexonte Kur'anin çdo ditë, ishte shumë i rregull në namaze dhe lexonte librat e mesit të Islam me shumë kënaqësi dhe shpesh tregonte që dëshironte të bëhej dëshmor. Prindrit e tij treguan alhamdulillah durim të madh dhe thanë se Zoti e ka pranuar djalin e tyre që në fillim, pra sakrificën e djalit të tyre. Allahu ja dhën nivele të larta në xhennet edhe u dhën kuraje edhe prindërve. Amin. نانا نے کہا کہ تم آج تشہد اس نے کبھی نہیں چھوڑی. حفاظت مرکز کی ڈیوٹیوں کے دوران اکثر شہادت کی تمنا کیا کرتے تھے. ان کے والد نے بھی بڑا صبر دکھایا, والدین نے, اور ان کا اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی ہیں اور شکر گزار ہیں اس کے کہ ہمارے بچے کی قربانی کو اتنی جلدی قبول فرما لیا. اللہ تعالیٰ مرحوم کو درجات بلند فرمائے اور والدین کو صبر عطا فرمائے. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.